Se shka ki kondër? Më shka tru kariera njonit. Mama, më... O i o kveç kariera, po edhe fome pëshu që ka pos. Ma, nuk qaj ma kur. Ma, më se më më ju se më re. Hecko, më se më re se ka... Ma! Ngam, po më imesh me qëti ndërë, nëse më kështë qëti ndërë, thaj ketë midis, anite. Ngam, se... Kur gjusë ta kanë bo ata para groundit, mas groundit, mas olbit, para olbit, para tholbit që t'kanë rej, e ti e dojla petë kanë thonë se m'kanë rej shumë, m'kanë rej pak, po, e mësu që shtu me t'ngri zharë, po, mu e kërkush s'ka gëdzu më mdojlë për pora heq, kur? Po, në që shtu ha mot ka i herë, kur zhosë? Po, ju një që pesh, kejt, ju një që pesh, unë ju ku morë në Prishtinë stadium, anite, jav ku mush stadium më pjetë, kejt ju mu bo bashkë. Së e bon, ma... Së ne mosh një stadiumin, anite. Po, në që shtu ha mot ka një herë për pazarohë. E ti ha gjithë që shtu. E mo më s'ki me hongër kora, o kry. A u kry, o më rëmër. A full mo. O kry. A thun e shen mo. O biba ka ti lbrëthën të hongësha. Ha? Ta tapi shurët. Jo si më të liqë ti. Ta ha mutin, apo ta... Qipi, pes. Kujtëm që.